Vetë këtu ka një problem që financimi i partive politike është një problemet kryesore në Shqipëri. Sepse nëse një parti politike merr para në të zezë, qoftë dhe para të krijuar nga burimet ligjshme merr në të zezë, aq më keq kur të para merr nga burimet paligjshme, kur kjo parti vjen në pushtet, kuptohet që nuk do luftoj korrupsionin, nuk do bëj drejtësi dhe zëpunoj në interes të publiku, për do shpërblej këto. Me që po flasim për financinë e partive politike, Partia Socialiste deklaroi për zgjedhjet 2021 ka deklaruar 800.000 euro ka kushtuar fushata. Jo, jo. Më fal, 1.2 milion euro ka kushtuar fushata e 2021. Pa përshtyrën çik më. Po jo, kurse Partia Demokratike diku ka një 600.000. Jo, jo, ka qenë. Tani, një fushatë e cila dukshëm ka kushtuar miliona miliona euro, por zyrtarisht një parti politike deklaron që ka kushtuar kaq pak. Ktu kemi të bëjmë me shumë gjëra, edhe me fshehje të ardhurave, me vepra penale të gjitha gjërat. Tani, ju po thoni që parat që ju janë dhënë për fushatë do i mbillni pemë. Kurse unë po them që fushata juaj do kushtojë miliona euro. Ne do shikojmë, mbasi nuk do t'ju parajgjikojmë, do shikojmë kur mbaroi fushata se sa deklaroni ju që keni harxhuar. Por në qoftë se ju vërtet thoni që këto para i mbollën pemë për të bërë propagandë elektorale, harxhoni miliona euro të padeklaruara dhe dilni edhe pemë dashës, edhe gjelbërues së Shqipërisë, dhe nga ana tjetër harxhoni para të marra nga gjitha burimet, sot po ku e ke këtë? Po pyes, unë po pyes. Jo. Po ju më edhe të kaluar në hamësi sepse ja ta them unë ka audite për atë punë. Ka audite të jashtme të cilat patjetër. Zgjerin pas shpenzimit e partisë. Atëherë unë po them vetëm këtë gjë. Nëse ka shqiptar që mendon që zgjerin 2000 një ligj nga ligjet më të sofistikuara, më të avancuara për sa i përket llogaridhënies të shpenzimeve elektorale. Ka Shqipëria. Po pra, po se kanë vende të tjera. Një nga vend, një nga problemet e vendeve të pazhvilluara demokratike është që ligjet nuk zbatohen kurrë. Ligjet do të thonë asgjë. Ja ku jemi, le të gjykojmë vetë qytetarët shqiptar. Nëse fushata elektorale 2021 e Partisë Socialiste ka kushtuar, ata mendojnë ka kushtuar 1.6 milion euro, atëherë në rregull. Unë mendoj ka kushtuar 20 milion, 30 milion. Unë mendoj unë. Në qoftë se ti mbron tezën që ka kushtuar 1.6 milion euro dhe shqiptarët e besojnë, bravo ju qoftë. Jemi në rregull. Qoftë shqiptarët besojnë që këtu s'kemi çfarë të bëjmë dhe ju nuk keni çfarë të thoni sepse nuk keni detyrim të thoni në gjë sepse nëse të gjithë besojnë dhe ju thoni ka rregulla janë zbatuar audite, dakor. Po unë mendoj që kjo çështja e financimit me cilin ju po mburreni çështje shumë e rëndësishme dhe është shumë shumë e rëndësishme. Problemi është në këto kushte që jemi, ne bëjmë maksimumin e duhur për të zbatuar ligjin për të mbajtur financën kontroll, po zot nuk them se 100% për të gjitha partitë mund të ketë zotë ndihmën e natyrë që mbase nuk reflektohet, pra ka dhe të tilla, dhe por, dhe ajo deklarohet. Po pra po, si rregull ajo monetarizohet sipas ligjit të KQZ-s. Po të them që edhe mund të ketë fenomene, por në përgjithësi ka një skrutinitet shumë të madh. Patjetër. Dhe ky është i proces, po, si çdo fushë tjetër, sepse këtu bëjmë gabime, kapim një komponente dhe duam 100% idealizëm, absolutizëm. Ku ka absolutizëm? Jo, unë po kap këtë që po thoni juve. Ju po mburreni që do harxhoni 450.000 euro për të mbjell pemë dhe do bëni fushat në gjithë Shqipërinë me 500.000 tjera euro. Në qoftë se shqiptarët e besojnë, unë e duart. Ja këtë. Dhe humbi zgjedhjet. Siç ke avantazhin pushtet, ke dezavantazhin. Po unë jam dakord për këtë gjë, vetëm mund bëj saksim. Tani kur jeni në pushtet, patjetër që ke avantazhe në Shqipëri dhe kudo, dhe përdesa nëse diçka nuk shkel ligjin, është lojë ndershme politike. Pavarësisht është e qartë sepse bëhen në këto momente, ne mund edhe të shtiremi, themi që s'ka lidhje me fushatën, por ka lidhje me politikat. Tu ka një problem të madh që numri i punojësve në administratën publike të qeverisë është rritur jashtë masë vitet e fundit, që kur ka ardhur pasojë në pushtet. Sot, sipas shifrës më të fundit, janë rreth 186.000 qytetarë shqiptarë të punësuar në sektorin publik, më saktë 185.709. Të punësuar gjithsej janë rreth 720.000. Pra ne kemi sot 26% të gjithë punësuarve që deklarojnë, mund të ketë më shumë më të zezë, po flas vetëm nga sigurimi, ata që paguhen sigurinë shoqërore, pra 26% të gjithë punësuarve në Shqipëri janë punësuar në sektorin publik. Shqipëria është e treta në botë, mbas Suedisë, Danimarkës dhe Finlandës, për përqindjen e punojësve në sektorin publik. Dhe ajo që është akoma më problematike për te fushatës zgjedhore është që ju e keni fryrë administratën publike, megjithëse një pjesë të shërbimeve i keni digitalizuar, pra ka nevojë për më pak sepse keni bërë certifikata tani i jepen në mënyrë digjitale, pra ju keni digitalizuar një pjesë të shërbimeve dhe nga ana tjetër keni rritur numrin e punonjësve në përmasa rekorde evropiane, në përmasa të vendeve sociale më të zhvilluara të Evropës veri perëndimore dhe këtyre pasaj u rriti rrogat.
s'ka të bëj me cilësin, se kur merë shumë, s'ka të bëj fare me cilësin për të rejqër. Kam përshkime 186.000 që nuk janë administratë shtetërore. Publike, sektor publik. Jo, aty ke fut dhe ndërmarjet. Ato e sha, le e ndërmarjet, sektor publik. Por nuk e di se sa ka sha, po sektor publik. Policie, ushtrije. Administratë publike në gjojnë e punësit civil. Funksionet bazë të shtetit, administrata që quhet agjensit, po jo ndërmarjet publike. Tani ka një klasifikim se çfarë quhet. Ka një klasifikim se çfarë quhet. Nuk e kam. Mund mbaroj diçka? Jo, s'kam marrë përgatit me shifra. Jo, po ta them unë se nuk gënjej për shifra. Shifra nuk gënjej për shifër. Po ta them unë. S'ka ne problem. Ka një problem. Sektori publik është i klasifikuar quhet sektor publik. Po me që po flasim për ndërmarrjet, po marr këtë gjë thua jo ndërmarrjet. Keshi subvencionohet nga parat e shtetit, një pjesë e madhe. Jep garanci shteti për keshin, mbulon një pjesë shpenzimeve, ke disa ose toja ke me humbje, pra megjithëse ti klasifikon si ndërmarrje, këto pra paguhen nga taksat tona, madje vetëm kaq. Po janë ndërmarrje të cilat dalin dhe me humbje dhe subvencionohen nga shteti. Janë ndërmarrje që publika menaxhon ato, edhe po dorë me fitim asaj publike. Madje këto ndërmarrje janë bërë edhe pundhësit kryesor të njerëzve partisë. Nuk është ashtu, kam qenë ministër energjie, prandaj po them, ndërmarrje ka vetëm një e vetmja ndihmë që jep shteti ndërmarrjeve, sepse normalisht ato duhet jenë vetë eficiente, është marrja përsipër e garancive për kredi kur bëjnë investime, apo ato janë kredi. Janë llogari që ndërmarrjet duhet ta shkruajnë qeverisë. Pra del shteti garant, po jo se subvencionon direkt, përveç rastit, vetëm rast. Ui sjell sa ti ke borxhet. Vetëm një rast, po të them ndodhi për me krizë energjetike. Po me krizë energjetike ndodhi ky rast sepse u rritën shumë çmimet e importeve dhe shteti u detyrua për të mbajtur këtu, pra politikë sociale, fufuin ne qeveri socialiste majt jemi. Unë kuptoj që zoti Marrova, po se kjo është sektori publik, po kjo është vërtet duhet ta sqarojmë se po rrisim rrogat, po janë 26% e shqiptarëve të punësuar në shtet. Ne jemi qeveri e majt. Jemi të qendrës së majt. Ne ndjekim të politika sociale. Kjo është zgjedhje jonë. Kjo është politikë sociale. Mund të ketë të tjerë që duan ta shkrinë shtetin. Jo, jo, unë jam dakord me administratën. Ne po flasim që Shqipëria ka më shumë se sa gjithë Evropa. Tirisë është parata rrogat administratës, nuk është politikë sociale. Ore, po jo më jo, se tham thash për fryrjen, për funksionet shtetërore ose për mbajtjen për shkak të çmimit energjisë, u mbajtin kontroll nga qeveria, është politikë sociale. E mirëfill, se duhet ta liberalizojë. Por duhet të themi gjë. Jo, duhet Dijo, unë nuk e ke ide më të varfër në Evropë. O, Anton, nuk e ke ide se sa e vështirë është të marrë specialist sot të gjesh specialist me vlerë. Është e pamundur se nuk ka më mundësi. Ky shtet do bjerret te pjesa jonë. Do bjerret nga ana njerëzore. Dhe s'ka mënyrë tjetër. Më thua pak sa përqind administratës së ministrisë ka pasur veçantë? Si? Sa përqind administratës së ministrisë ka pasur veçantë? Eficient kanë pas gjithë. Të gjithë administratorët veçanë. Po secili funksionon vetë. Se ne eficient, por edhe ajo që quhet që pastron banjon se duket çu, edhe ajo është eficiente për veçanë. Edhe ajo që pastron ose di. Edhe ai që bën rojen e. Po marrin pa kategorinë. Se një zyrë me 4 veta vetëm një është eficiente. Ore tash i dëgjoj. Në një vend me kaq pak banorë sa jemi ne. Ne evangjelin ta përsëri se do të vi, mase do të vijë ajo ditë, meqense po rritet dhe rrogat, mund të vijë një lloj shoshitje. Ama një gjë duhet ta pranojmë, do ta pranojmë për te politikës. Parë do të më shoshitë, për te politikës, të lutem, për te politikës. Në kushtet që ishim, ky shtet, po ta them unë, për funksionet esenciale, për njerëz që do kishin veprimtari komplekse, administratë që kryen transaksione komplekse, veprimtari komplekse, do ishte pamundur, nuk kisha asnjë kapacitet më. Fare. Kjo është e vërtetë. Zoti Evangjeli, mund të bëdhë koment për jo vazhdimin pra, kësaj. Po e vazhdon pastaj. Po shiko, po kjo është e rëndësishme. Po jo nuk flet, u flasë se sepse, Zoti Gjikuri po thotë, po ne po rrisim rrogat dhe po marrim shumë se po marrim më të mirët. Në fakt qeveria shqiptare nuk prodhon asnjë lloj analize nga këto që thotë Zoti Gjiknuri. Ti ke koncesionet e tëra për cilat nuk ekziston as gjysmë letër analizë, kosto përfitim. Me ligjin shqiptar çdo lloj ligji që bëhet, çdo lloj politike që bëhet duhet të ketë analizën e ndikimit që ka ligji. Këto nuk bëhen fare. Pra nuk ka sot programet investime publike. Po thosë nuk ka asgjë fare, kështu që nuk e di se ku janë këta ekspertët dhe me çfarë merren, por produkti i qeverisë s'ka asgjë. Produkti i qeverisë nuk e vën. Ja pra. Si s'ka asgjë, si. Ja po ta them pra, ja. Produkti i qeverisë është zero kur vjen puna tek analiza tek administrata publike. Të gjitha investimet dhe koncesionet që bëhen, të gjitha investimet dhe koncesionet që bëhen me kërkesë nga biznesmenët. Sot vjen një biznesmen thotë ndërtoj këtë rrugë, ju e miratoni, pra gjithçka sot është bërë. Biznesi vjen tek juve, ju i shërbeni biznesit sipas dëshirës biznesit. Po nuk di që qeveria të ketë merri me radhë çfarë të duash. Më thuaj çfarë program investime publike keni? Më thuaj çfarë analizë për shumë merr një koncesion këtë duash ti dhe më thuaj keni bërë analizë kosto përfitim, keni bërë analizë për ndikimin? Patjetër mos është pjesë. Po si janë bërë mos nuk janë. Nuk ekzistojnë. Sa mirë janë bërë. Nuk janë është subjektive ajo. Por subjektive më. Thjesht vetëm me që the që e keni bërë për të marrë njerëz. Sa më